Tekstualisht është paksa e gjatë, por do e lecem. Të të selamu alekum për stafin realizus, zotë ju shpërblet për mundin dhe angazhimin tuaj. Kam një pyetje për Hoxhën dhe mundësisht të më përgjigjeni, është nga se kështu e kemi urgjentisht. Pyetja ime ka të bëjë me adaptimin e ajo është. Jam një vëlla musliman 23 vjeçar dhe jetoj vetëm me një njeri, të cilin ka menduar deri para disa ditësh se e kam baba të vërtet. Mirë po, ky njeri një ditë më tregoi se mua më ka adaptuar dhe kështu që unë e kuptova se nuk jam djali i tij. Ky njeri e ka një banesë në Prishtinë në të cilën jetoj unë, kështu që edhe më ka thënë se pas vdekjes së tij ajo banesë më takon mua, si dhe më ka thënë që gjithë pasurinë e tij ta marr unë. Andaj mua po më intereson të di se a kam të drejtë unë të marr diçka nga pasuria e tij, ku pasuria e tij konsiderohet se ka rreth 200.000 euro në vlerë parash, kështu që a më takojnë mua ndonjë pjesë e tyre? Nëse po, atëherë sa kam të drejtë të marr unë nga ato para, nga se kam dëgjuar se 1/3 atyre më takojnë mua, që ai më jep si dhuratë dhe jo si djalë që më ka, si dhe me pjesën tjetër të parave të mbetura, çka duhet të bëj unë? Zoti ju shpërbleft, Hoxh, selam aleikum. Pra ishte kjo pyetja e Selverit. Sipas duhet më sqaroj çështjen se pejgamberi sallam e ka ndaluar që dikush me quajt dikon bab që nuk e ka. On më tregu realitetin e që kjo është haram i aty në asaj familje se cilët e kanë marrë e adoptuar një fëmijë. E kanë haram që nuk i kanë të regu qysh për fillimit që nuk është prind i tyne, që a i morit dhe më thonë natë frymën që nuk e ka prind edhe me logiku, dhe më thonë jetën e tina me logiku si që një fëmi i huaj e jo që i ka babë edhe nonë edhe që nuk meritën trashëgimi. Është e vërtet se kjo nuk është trashëgimi, dhe më thonë se kjo nuk ka lidhje familjare me ta edhe nuk e meritën trashëgimin përvec se sadak, lëmosh. E për këto kemi hadithin që trastëm Bukhariu, që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në momentin e vdekjes të Sa'd ibn Abi Waqqasit, ka shkuar dhe ka vizituar. Dhe ka thonë Sa'd ibn Abi Waqqasi, o Allah, o i dërguari i Allahut, a ka mundësi që Allahu më shpërblyje mos më ndenu? A ka mundësi mëshira e Allahut më arrit mu? Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, mëshira e Allahut e arrin çdo besimtar. Ka thonë, unë po duam me lon sadak. Mi dhon lëmosh pi pasonisë time. Ka thonë, qka po dënë me dhonë? Ka thonë, leje gjysën. Ka thonë, Sa'd ibn Waqqasi, ka thonë, po du me lonë gjysën e pasunisë. Ka thonë, shumë është. Ka thonë, po du me dhe ma shumë se kjo. Ka thonë, 1/3 e pasunisë. Ka thonë, vë thullët këthirë. Ka thonë, me edhe 1/3 o shumë, mirë po, lejohet. Në aje që ka lejohet njerin në momentin e vdekës, me dhonë, sadak, është 1/3 e pasunisë. Në momentin e vdekës. 1/3 pasunisë. Në këtë rast, nëse trashëgimtar tjerë që i ka ky, don që e qunë si prind apo personi cili e ka eduku këtë djalë, nëse nuk ka tjetër kon hiç, askon me lan, atëherë lejohet mi ia dhon këtë pasunisë këtina. Ose 1/3 mi ia dhon këtina, 1/3 me shpërnda në vendet apo tek njerëz të varfër. Kurse nëse ka trashëgimtar tjerë, ka vllahën, babën, nonën ose trashëgimtar tjerë në Islam që ka trashëgojnë, atëherë duhet me marr ata nën pjesën tjetër që i jet përveç se 1/3. Nën 1/3 i jep tina si lëmosh, jo trashëgimi, e pastaj çka të mbetet e merr ky. Kurse tash gjatë jetës tina lejohet ky më dhon çka don. Gjatë jetës tina lejohet më shkujt banesën, lejohet më vonë pas para vdekjes më dhon 1/3. Kurse edhe tjetra, nëse trashëgimtarët janë të pajtimit, nën mlidhen kjo botë me një hoxh që din me da trashëgimin se kush e trashëgon, sepse për shembull djali i miqës nuk trashëgon nëse është miqja gjallë, ose miqja nuk trashëgon nëse është vllau gjallë apo baba gjallë, kështu me radhë, janë çështje të jurisprudencës islame çka i ndon se kush trashëgon edhe kush nuk trashëgon prej të vdekurit. Nëse ata largohen, distancohen, thonë na nuk po dojna, ose hisën që ka në takon neve, pjesën që ka në takon neve, mere ti, atës lejot me marë. Për ndryshë, nësë ata thonë, atës që ka në takon neve, na nuk ta dojna, atës i takon vetëm 1/3, atës 2/3 tjera, i takojnë të rëshimtarën. Po, për dere sa është kjo rast, duhet për se, a ka kjo djalë ndonjë obligim ndaj personit që e ka adaptu?
ka obligim moral, jo obligim fetar si prind. O nuk konsiderohet ky prind që duhet me respektu, apo që ka thonë Allahu Azza wa Jalla, te kulli huma ufin, mos e thuj prind vas uf. Unë këta, respektim, sepse ai të kam bikqyrë ty, deri tash, edhe ti dush, si respekt njerëzor edhe islam që kanë zitë mi bo se cilët mirë. Unë do të mi konsideru si kur tjertë cilët bojnë mirë ty të njetën. Unë kështot, jo obligim që është farz, apo si obligim ndaj prindve, që ka thonë edhe pe jomë e sëram, se njeri e ka gjenetin tek nana. Ose tjetër hadith që ka thonë pe jomë e sëram, respektoj nana, respektoj nana, respektoj nana, e pas ta i ka thonë respektuar në dëgjur babën. Unë jo si kur prind, mirë po respektim si kur çdo person i cili të bënë mirë të njetën, shikon të njetën, furnizon të njetën, trit edhe të shkollon, unë dush mi a këthy të mirën, të mirën me të mirë. Po, vazhdojmë me pyetjen tjetër, shkruan një...